Besu e në procedurat doganore do t'ja lehtësoj rrugën prodhuesit dhe eksportuesit më të madhë Kosovar. Kompanis Ventures International, që dërgon gjithandej botës produktet e njohura komodita, i është ndarë certifikata si operatori autorizuar ekonomik nga dogana. Ky koncept të cilin e përdorin edhe shtete tjera përëndimore, ndikon në efikasitetin e punës, sidomos tek eksportuesit dhe të kenë letësira në aspektin e kohës, në aspektin e levizje sa më të shpejt, por edhe në aspektin e eksportimit të produkteve. Pra, kjo është një koncept i ri, cili është duke aplikun nga Dogana a Kosovë, dhe i tash është të regur shumë i sukses shumë, jo vetëm në Kosovë, por edhe në të gjithë botën. Për të siguruar këtë certifikat, kompani duhet i përmbushin me përpikrit të gjitha standardet e para para me ligjë. prandaj dogana konsideron se operatorët e tilë janë pasurija dhe për shtetin. Kompania Ventius është kompania e fundit i sile e ka, jo ka bashkan gjitë kësaj liste edhe kemi pas në atësin që dhe kja kompani të futët në atësin e, e, e kompanive të cilat janë të besushme për doganën, në respektivisht që e, këto kompani të kënë trektimin apo lëvizjen, apo qarkullimin e malrave sa më të lirë. Kë koncept për operatorët e autorizuar ekonomik në kuadrë të doganës zbatohet nga viti 2018, ku deri më tani kanë përfituar 10 kompanive ndore me sënim për të shtuar të tjera. Lehtësimi i barrierave doganore për mes këtyre autorizimeve po besohet se do të ndikoj në krijimin e një ambienti më të favorshëm për prodhuesit vendor, por edhe në tërheqje e investimeve të huaja. Përveç eksportuasi më i madhë në vend, komodita është edhe njëndër prodhuesit më të mëdhenjë të dyshekve dhe shpuzës në kontinent. Gjatë vitit eksportohen rrëdhë 2 milion dyshek. Muajin e kaluar, 23 kontejner me këto produkte unisën nga Gjakova për në shtetet e bashkuara të Amerikës.